njëtë. Jemi në hapsirën që ti të do zjedhësh, martohu plagos vrit ndërmjet këtyre tre personajëve, cilat janë personajë që ne kemi zjedhur. Presë që të më shfaqet në ledin nga pas, Ardi Aslani, Romeo, edhe Thoma Golçi, drejtori për gjithë shumë i të vëshës. Martohu plagos vrit. U knaqe, ha? Asti të ndryqojnë sytë me Marina. Jonita Valiqi, nëse ty nuk përgjigjesh, prap ka një sfidë për ty. Si ajo? Mund tjetë edhe më e keqës ajo. Atëherë, e nisim me Thoma Gëllqin. Në jetë nuk vras dot edhe një mizë, se më vjen keqë, por për ta plagosur, do ta plagos, ja. Për një fakt që duhet ta them, nuk kam patur shumë mbështetje për Eurovision. Do shta gjithë shka e kam për vetë. Mi që nga ka i grupë krenare, këtë e shtojmë. Faleminderit edhe. Unë kam përjetuar momentet më të bukura të mijat karierës. Tjetër. Dëgjo, ta e mundësin provosh sfidën. Edhe unë mendoj që do provoj... Doni përgjigje apo doni sfidë, qa doni? Sfida! Të që këto dhanë përgjigje, për ne po zgjedhim sfidën. Jo, sfida nuk do doja të komentoja. Shumë mirë, sfida e Jonidës. Tani Jonida këtu. Shumë mirë.